Partia Demokratike Shqiptare mbrëm në sheshin e Tetovës e mbajti tubimin e fundit në këtë komunë. Kryetari i partisë Mendu Thaçi kërkojnë nga qytetarët që më 24 mars të ndëshkojnë politikën e pushtetit dhe mbështetjen tua japin kandidatëve të PDSH-s. Beteja 24 marsit është shumë e rëndësishme, pasi që atëherë, siç ta Thaçi, përmes votave të popullit do të ndëshkohet politika anti-shqiptare e pushtetit. Akuzoi se në periudhën e kaluar asgjë nuk është bërë për shqiptarët. Beteja 24 marsit është beteja e atyre që mendojnë se duhet mbështetet politika e Greshkit dhe Ahmetit, dhe neve që themi shqiptarët e Maqedonisë 99% duhet ta dënojnë qeverinë e Greshkit dhe Ahmetit. Beteja 24 marsit është beteja e të vërtetës dhe beteja mes të vërtetës dhe mashtruzve. Ata të cilët po na thuajnë gjatë fushatës se bashk pas kanë ndërtuar, vetëm t'i përkujtojmë se ndërtojnë kisha dhe përmendore për Maqedonët, ndërsa asgjë nuk kanë ndërtuar për shqiptarët. Të nderuar tetovar, ne vlerësojmë dhe jemi të bindur se ju fuqimisht do ta mbështetni kandidaturën e profesor Sadi Begjeti. Kandidati kryetar komune Sadi Begjeti paralajmëroi vazhdim të zhvillimit të komunës. Injorimi i qeverisë ndaj Tetovës është rritur në të gjitha sferat, si kur Tetova të ishte një ndonjë shtet tjetër. Në kalkulimet të tyre për të përjashtuar Tetovën kanë gabuar një gjë, kanë haruar se Tetova mund të funksionoj edhe pa ta. Kanë haruar se në Tetovë udhëheq vullneti i tetovarëve dhe jo pazaret politike në dëm të tetovarëve. Po le ta shikojnë sot se këtë fosë rezistencës që demaskon politikën e mbrapsht qeveritare për Tetovën. Ju e dini më së miri se dhe për kundër injorimit të Tetovës nga kjo qeveri ne kemi qëndruar të paposhtur. Përveç Bartësit të Lisës, për këshilltar për komunën e Tetovës Durim Luma, në tubimin e sotëm në Tetovë fjalim patën edhe kandidatët për kryetar komunash për 15 komuna në shtetë.